Shkolla e mesmartistike Prenk Jakova në qytetin e Shkodrës ka organizuar aktivitetin e radhës në kuadër të ditës botërore të muzikës. Drejtori Anton Kaftalli tregon se ky koncert vjen me një repertor artistësh të huaj dhe shqiptar, ku do të interpretojnë nxënës dhe mësues. Normalisht është viti i 4 që ne festojmë ditën botërore të muzikës. Pra ajo është festuar shumë vite përpara, e kam theksuar edhe vjet ose par vjet që fillimisht në Shkodër e ka risjell në vëmendje kompozitori Zef Qoba me formacionin e tij dhe me një format Viva la Musica. E pama që u zbesi si aktivitet, edhe e morëm ne si institucion, nga që mendoj që shkolla artistike, kush më mirë se shkolla artistike mund të bëjë ditën botënore të muzikës. Larmia është normalisht nga autorët është e malle, sepse ka autor të huaj dhe autor shqiptar. Interpretues janë nxënës dhe mësues. Kaftalli tregon se veçanta e këtij koncerti këtë vit do të jetë krijimtaria e një nxënësi violinist që do të luajë në pjesën përmbyllëse të koncertit. Dhe veçanta e koncertit sotshëm është që pjesa fundit që do të luajmë është krijimtaria e një nxënësi që ka marrë vitin e 39 dhe futet sot i vjet, është diplomant, është maturant. Është një violinist që si duket shef një perspektivë në rrugën e kompozicionit. Ditmir Mati është një violinist shumë i mirë. Si duket shef një perspektivë në rrugën e kompozicionit. Shkolla e mesme artistike Prenk Jakova ka kthyer tashmë në një traditë organizimin e koncerteve në kuadër të ditës botërore të muzikës prej 4 vitësh në qytetin e Shkodrës.